Dhe për të përmbyllur emisionin ton, kemi vendosur të zhvendosemi jashtë studios. Në fakt, gazetarja jon Klevisa Gjika ka shkuar sot në Grabov të Gramshit. Ndjekim insertin, shihemi nesër, mirupafshim. Shikues të vizionit të pasdites, ju përshëndes. Ditën e sotme në këtë pjesë të emisionit kemi udhëtuar 135 km nga kryeqyteti për të ardhur në një zonë rurale, në fakt që është kthyer në një atraksion turistik me shumë vlera historike dhe me shumë bukuri natyrore. Bëhet fjalë për Grabovën e sipërme të Gramshit. Kemi ardhur ta eksplorojmë, ju ftoj të na ndiqni. Rrugtimi i sotëm i vizionit të pasdites do të jetë i mbushur me pamje të pafundme piktoreske. Në rrugën për në fshatin Grabove sipërme, ndalesa e parë që bëm është në shkëmbin e Kopaçit, një monument kulture i njohur për zonën. Mes dy shpatëve të thepisura, gjerësia shkon deri në 15 metra, gjë që mundëson një ekosistem të veçantë karstik. Personi i parë që takuam rrugës për në fshat është Jorga Gjindini, një blegtor vendas fanatik i jetës rurale. Grabova vetëm e blegtorimit. Është baza juaj e ekonomisë? Po. Është një fshat, ka qenë këtu, ka qenë 6 shtëpi, në fakt. Po tash i ikën, se shumica ka ikën në Greqi, në Gjermani. Pak kemi ngelur me blegtori mirë, por investime s'ka patur. Ti tani çfarë po bën? Ke dal me kuajt e tu? Unë kam dal me kuajt, tash i mbaj ple, kam dhe blegtorin aty. Kam dy qi kuk del. Fakt thuhet se ka vetëm dy stim, pra kemi dimër dhe pranvera, po jo, është e vërtet? Po, po, është e vërtet. Me kë jeton këtu? Unë jetoj vetëm, bashkë me familje, se dy qunat i kam Gjermani. Po për ato që e kam braktisur në fakt, që koment kene? Për ata që e braktisur këtu do të vinë prapë. Nuk bëjt jeta jashtë, jeta bëjt të fshatin në zonën tënë. Të festojmë këtu, sa më mirë të jetojmë këtu. Fëmijët janë larguar, më tha, dhe i keni në Gjermani, apo jo, vinë ju vizitojnë ato këtu? Vinë, vinë. Po i merë mali për vendin e tyre? Si marë mali? Ja ta shi do vinë, për dy javë do vinë. Si zvinë? Ka vend më të bukur se Shqipëria? Tani ju lëvizni ndo njëherë për dalë për shembull në Gramsh. Shkoni? Shkojmë, bësi. Vetëm Gramsh që i bëjmë ato, të këti. Mirë, unë po të lutë vazhdo shpunën tënde, edhe gjitha aktivitetin tënë përdiqëm, falendroj shumë që ndalove, edhe ndave përdiqëmëri. Rovë që shumë, rovë që dhe ju falendrojt. Me të hyrë në qendër të fshatit Grabov, takuam njerëz mikpritës dhe shumë të dashur. Kujdesi i tyre për kafshët ishte kryesor, nisur edhe nga fakti se baktia është e vetmja mënyrë për sigurimin e ushqimit dhe të ardhurave. Fëmijët shijonin natyrën dhe freskinë e saj nën shoqërinë e njëri tjetrit. Tani jemi me zotin Todi Buzo, i cili do të na tregojë akoma më shumë në lidhje me pjesën e historisë së Grabovës së sipërme. Përshëndetje. Përshëndetje. Ta nisim pak me fshatin tuaj, si është krijuar, në cilat vite kryesisht? Tash që të flasësh për historinë e Grabovës, historia e Grabovës është shumë e hershme. Ajo nis fillesat e saj kanë perandorin romake, për vetë faktin sepse Grabova ka qenë në një nga degëzimet e rrugës së Ignatia. Rruga Ignatia kthente në Prenjas, hynte në Niç, që ka qenë dajon një qendër tregtare zyrtare ushtarake dhe administrative perëndimore romake, hynte në Lunga ose Llënga e sotme, dilte në Grabov, nga Grabova kalojmë në Shipsk dhe pasaj vente në qendrën e popullsisë që ishte poskopue. Popullsia e Grabovës është një popullsi e cila flet të gjuhën latine, si rrjedhoi e kësaj qendre të madhe tregtare zyrtare dhe ushtarake e perëndimore romake, edhe ka patur lidhje të ngushta me Niçën, Llëngën, Shipskën dhe Voskopujen, ku bënim edhe martesat me njëri tjetrin. Grabova ka qenë një qendër ku banonin mbi bazë të dokumentave që kemi gjetur tashi deri në Vjenë ku kemi qenë, nga vitet 1000 deri në vitet 1750-1800, ku ishte dhe kulmi i lulëzimit të saj. Popullësia ishte nga 12.000 deri në 28-30.000 banor. Ndërkohë që sot kanë mbetur 50-60 familje në fakt, një reduktim i konsiderueshëm. Po. Kjo tregjet në të cilët ne ishisim prodhimet tona të leshit filluan të reduktoheshin për vetë faktin sepse çmimi i tyre ishte shumë i ulët. Po sot çfarë ndodh në lidhje me traditat që kanë banorët në këtë fshat? I ruajnë me fanatizëm apo jo? Dëgjoj, këto janë tradita ndër shekuj të cilat edhe sot e kësaj dite ne i ruajmë. I ruajmë pa tjetër të tëra shtëpit që ka Grabova, sot janë të gjitha me të zjaje në shpi, ku prodhojnë qylyma akoma, prodhojnë prodhime të leshit, si edhe popullësia tjetër që kanë ngelur janë punusit e drurit, të cilit vazhdojnë të
prodhojnë akoma punime drurit, duke filluar nga tavolina, dyer dritare. Vitet e fundit, si kudo në Shqipëri, nuk ka një rregull në lidhje me shfrytëzimin e pasurive bitoksore, të cilat janë edhe shtetërore, siç janë edhe lumenjtë. Grabova rrezikohet sepse janë miratuar mbi 5-6 hece që do të ndërtohen mbi lumenjtë e Grabovës, ku neve kemi afro 11 vjet komuniteti tërë nuk i lejon sepse nëse i merr ujin Grabovës i ke marrë gjithçka. Fokusohemi pak tek pjesa e luftrave botërore që janë zhvilluar edhe në tokat e Grabovës. Lufta e parë dhe e dytë, ç'mund ta tregosh për ato vite me që keni mbaruar dhe fakultetin e historisë? Tash për sa i përket luftrave, Grabova në fakt është përfshirë, si e tërë Shqipëria është përfshirë në luftën e parë dhe në luftën e dytë botërore. Edhe i tërë komuniteti jonë ka kontribuar shumë për qëtërimin e vëndit. Jo vetëm për qëtërimin e vëndit, po që në shpallin e përparsisë. Në tregoni pak, turizmi malor më mëndalisht, në cilën fazë është? Dhe jo të shqipë. Të merresh me turizmin malor në Grabovë do të thotë jesh një aventurier i vërtet, sepse përballesh me vështirësi shumë të mëdha. Unë duke qenë banor edhe apasionant pas borës, malit edhe skive, investova mbi bazën e orientimit që dha shteti se Grabovë është pas zonë turistike dhe shumë shpejt do bëjmë rrugën. Por që u zhgënjyem nga kjo nisëm që morëm, sepse pam që 30 vjet kaluan dhe qeveria nuk ndërtoi, pse spallë zonë turistike nuk ndërtoi vetëm 7 km. Zoti Todi, unë ju falenderoj shumë për gjitha këto informacione, edhe që përpiqeni nga ana tjetër ti transmetoni brez pas prezit tek të tjerët. Në lëvizje gjatë gjithkohës ishte Ervis Ndini, kryetari i fshatit. I pëlqen të mos e quajnë kryeplak nga mosha relativisht e re për këtë pozicion, por le të njihemi më tej me të. Shumë vend, siç e shikoni, shumë vend i bukur, vend malor me pyje, klima po me një e përshtatshme, me një lartësi 1300 metra këtu ku jemi, mbi nivelin e detit. Fshati, fshat ortodoks me tradita, me kulturë. Zoti Ervis, ju keni rreth një vit që jeni kryeplak i Grabovës së sipërme apo jo? Si është si eksperiencë? Mirë është, nuk është keq jesh në këtë vend dhe me njerëz të mirë, domethënë nuk është kemi mirë po kalojmë, po kemi ca probleme për sa i përket infrastrukturës siç e pat, është cop-cop. Mund na tregoni çfarë përpiqeni që të cilni ndryshe për banorët e Grabovës së sipërme? Çfarë keni bërë deri në këto momente që ndoshta edhe banorët kanë mbetur të kënaqur nga puna juaj? Unë aktualisht sa kam hyr, kam bërë një çezmë, mund ta shikoni edhe në ajo çezmë atje nga kontributi im dhe një tjetër, çdo të thënë, kam bërë dhe një çezmë të vogël ke kisha. Edhe do mundohem të bëj me sa ka mundësitë mia, çdo të thënë. Ne ndodhemi në fakt kemi prapa shpinën shkollën 9-vjeçare Koli Baba, e cila 2 vjet ka që është ndërtuar. Sot sa nxënës vinë dhe bëjnë mësim këtu në këtë shkollë? Janë rreth 40 nxënës. Çdo më thon 20, nuk e di 25 mund të jenë të fillores dhe të tjerë pastaj 8-vjeçare, 9-vjeçare normal. Po. Kjo se është në një fshat, çdo më thon që vuan nga gjendja ekonomike nga këto, çdo më thon. Për atë pjesë jemi mirë, nuk jemi. Thjesht duan që të na lënë rehat. Mos na marrin ujin, nëse bëjnë një investim mirë, nuk bëjnë, pak të mos në ngasin. Zoti Ervis, do të vazhdojmë më tej te kisha, apo jo, për të njohur akoma dhe më shumë me historikun e kësaj zone? Dalesa jone radhës është në kishën e Shënkollit. Na tregoni pak tani, është një kishë në fakt mesjetare, e stilit bizantin, apo jo? E stilit bizantin, bilej një kishë shumë e hershme, edhe një kishë mund të quaj më unike përsa i përket arkit stilit të saj. Si që shikoni dhe pikturat janë nga dy skulptorët me origjinë nga Grabova Qetiri, të cilët kanë bërë këto pikturat që janë shumë të veçanta dhe të vjetra shumë. Historia e kësaj kishës, si pas thojnë, që i doli në ndër një qifti në Amerikë dhe ka ardhur, çdo më thënë, i tha, nëse që të lindësh një fëmijë, do të bësh një diçka, një vepër, çdo më thënë. Dhe ata i lindi ideja, ndërtuan këtë kishën këtu. Edhe në krye të vitit, ata kanë bërë lindën fëmijë,
Kjo është dhe kisha më e madhe që kam mbetur në fakt, sepse kemi këtë kishë edhe një kishë tjetër të vetme të mbetur. Ne kemi dhe kishën tjetër në shën Parashjevi më e vogël se kjo. Kanë qenë dhe shumë të tjera, por sot nuk ekzistojnë më. Në hyrje të kishës Vumre dhe Varreza, janë tipike kishat në vendin tuaj që rrethohen edhe nga Varrezat? Po, kështu ka qenë tradit shumë e hershme, domethënë, që afër kishës kemi dhe Varrezat. Zoti Ervis, faleminderit shumë për gjithë informacione që dhatë në këtë rrugtim tonin në Grabov. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Me zotin Gjerish tani kemi ardhur në një nga ura që në fakt është ruajtur prej kohësh në fshatin e Grabovës. Mund të na tregoni pak informacione? Këto gjithsej kanë qenë 5 ura, ndërtuar nga shekulli 17 kështu. Edhe tani ekzistuesja është vetëm kjo që quhet ura e projit Shars ose ura e Gurës. Kjo urë ka pasur dhe këmbanë. Për arsye që kur të vinin karvanet, kur ishte stuhi e madhe, rifte këmbana, në shekulli 17. Sot përdoret ura e Gurës, sikur se ju e quani? Përdoret dhe për kalimin e madhrave që kalojmë ne këtu, edhe që lidh kishat dhe për kalimin e banorëve. Tani jemi me dy grabovar të tjerë. Përshëndetje. Përshëndetje. Me zotin Gjergj dhe me zotin Zoj. Po. Tani na tregoni pak, Grabova njihet për natyrën e mrekullueshme dhe duket sikur është një privilegj që Zoti ju ka dhënë. E konsideroni si till gjithçka që ofrohet këtu në Grabov të sipërme? Po, është megjithmonë shumë vend i bukur dhe ju falenderojmë që erdhët këtu, që na shikoni një herë, kemi ngelë në një pjesë këtu, merremi me blegtori, kemi fermë, ja unë personalisht kam fermë. Po me vujtje shumë, se këtu bje shumë, bje një metër të borë. Rrugët blokojnë, ka qenë në vënd me shumë tradita, si që është kjo qëndra këtu që jemi neve, këtu kanë qenë dyqanet. Dyqanet rratë, që bëshë tregtia që vinin nga të ranët. Në fakt, Grabova ka qenë si vend kryqëzimi për gjithë pjesën e tregtisë dhe mundëson të ndërthurjen e kulturave. Në saj, ka qenë qytetë. Edhe ne që rrimë këtu nuk përshofim në një perspektiv të madhe. Duat marë komentit e Zotit Zoj në lidhje me jetesën këtu në fshatin tuaj, sa yje do t'i jep jeti? Tani, për yje sa më shumë është vendi që i takon për t'ja dhëmë, po... I vetë personalisht sa do t'i jep jeti, përshofu nga 1 deri në 5? Për vend i jap 4, një ngjiret rruga, që është 0. Të regoni pak në lidhje me familjen tuaj, keni fëmi? Po, kam 2 fëmi. Ti keni me jetë, që mendim kanë ato për fshatin e tyre? Fëmi të pëtjenë si fshatës, po pastaj kur këthesht e këtjerat, kur shikonin të tjerët më mirë, thonë, që do bëjmë në këto? Këto problemet e rrugës, këto detrojnë gocat martuajnë vënde më të mirë. Edhe qunat të tu janë beqartër, nuk ka... Keni gjithë djemë beqarë këti? Po, gjithë beqari ke këtu. Ju pas ka marë mali për dastë më duket mua. Duan qupa, duhet shkojnë jashtë qëtë. Miret është... Ko duan shkojnë? Qupat duhet shkojnë në Gjermani, në Itali. Mungojnë infrastruktura e rrugës, mungojnë sa gjëra. Qupat që ka patu Grabova, se ka patu këto fshatër. Kemi patu shumë qupat të mirë. Kush lodhet më shumë në fshatin tuaj, burat apo gratë? Ndimoni do pak bashkëshorë të tuaja. Jo, më shumë lodhen burat. Gratë, burët. Gratë i mbajmë si zonja. Në punë të jashme, gratë nuk para i përdori ne. Punë të shpis, përnojnë në veglën të zja, bëjnë në bilmetin, ato ushqimet e dimrit, këto. Mund të atregoni për ushqimet tradicionale më të mira që ka zona juaj? Këtu i kemi tërë bio, nuk që i prodhojmë vetë. Patatin e prodhojmë këtu, fasullin, në komplet, mishin, prastama, që i therë misha nga tona. Rakine, thanës nga këto pjetë që thana që mbledhëm të kumbla, këto. Por rakine, pini vetëm një burat apo edhe gratë? Jo, edhe gratë i apin verë. Jep një verë? Një gotë verë. Po e deshi gruaja rakinë duhet i ajapës? Jo, le tapi, një gotë raki, le tapi vetës e zero në zemë. Po që përdojnë verëve? Kur burë api raki, gratë u japin gjusë më gotë e verë. Gjusë, ma së plot jo? Po plot jo, se dhejtë grua pas taj. E kalonë. Faleminderit shumë për gjithë shka ndatë me ne. Se në bëtë pak në që mundohen ju në shikoni nga njerët pak në se
këto kemi që na shikoni si jetojmë, si na se s'ka tjetër. Se po mos vinë dhe Juve, do harrojmë fare. Ky ishte edhe rrugëtimi i ditës së sotme në një nga zonat rurale të Gramshit. Me mirësinë, dashurinë dhe zemërgjërsinë e këtyre banorëve, ju përshëndes dhe ju lutem takim në ditët në vazhdim.